Përshëndetje të gjithëve. Ndodhem në ambientet të jashme të Radio Televizionit Ora News. Dhe siç e dini, kur ndodhem në këtë ambient, do jem patjetër në shoqërinë e leprueshës Kendi. Sot ajo do të na parashikoj se kush do të jetë fituese mes ndeshjes Angli dhe Danimark. Ta ndjekim. Kendi, je gati? Unë jam gati. Po juve? Ta shikojmë tani. Okej. Okay. Hajde Kendi. Na trego, kush do të jetë fituese? Shkoj tek Danimarka. Altin më duket se jo, u rikthye tek skuadra jote te Danimarka. Mos ndoshta është një barazim ky? Hajde Kendi, na trego. Që nga shumë konfuze. Me sa duket do të jetë një ndeshje e vështirë. Forca Kendi, na trego. E po sa po hëngri ushqimin e Danimarkës. Dhe me sa duket skuadra preferuar e Kendit për këtë ndeshje që nga Danimarka. Altin, mos u mërzit, mund të jetë fituese Danimarka. Dhe atëherë ne do e shikojmë. Kthehemi në studio.